ishte zorragjia. Na shtaku du dvërtetën e jau treti zorragjia. Finna munda si për karma jetën betegi. Edhe keron dash me vetën nuk e bo qira qi. Kushtë ramin dhirin akademi di e poligami. Unë një monogami. Juri bës... What just... Eh? Right. This guy came in like some Prez-T voice, like, "Hey, shawty." And then he done switched it. Switched it.